Edhe pse bizneset kanë rinisur punën e tyre, që në fillim të muajit maj, bizneset e shitjes me pakicë, kryesisht rrobave, thonë se po shkojnë drejt falimentit. Tregtarët shprehen se shitjet kanë rënë në mënyrë drastike, e kjo sipas tyre është rrjedhje e pandemisë krijuar nga COVID-19. Tregtarët e Bulqizës thonë se shitjet në krahasim me muajin shkurt janë disa herë më të vogla, edhe pse tashmë ka kaluar zyrtarisht gjendja e fatkeqësisë natyrore. Ndalimi I dasmave apo gëzimeve familjare, si një tjetër mas parandaluese ndaj COVID-19, ka bërë që dyqanet që japin me qëra veshje tradicionale të shkojnë drejt mbylljes. Tani shumë keq se s'ka njerëzit, është varfëria ka kalu çaqet, nuk kanë njerëzit bukë me hangër. Shumë më mirë, kishim punë, kishim, s'kisha me nit një minutë, tu pa punën këtë periudhë si vëllën dashna. Tani ne vinë njerëzit këtu, duhet me boka pak, porosia mirë, po thonë kemi frikë se s'na lënë me përdashën për Covid. Edhe nuk dim tani se si çfarë do bëhet me ne, nuk e di. Falimentim kemi marrë, mo, inshallah me bëhet në darsëm që të paguajmë qiranë e dyqanit, bëhet llafi e të detyrimit se tjetër gjë s'bëhet fjalë. Para Covidit ka qenë më ndryshe, tani nuk ka punë fare. Vetëm rrim kot gjithë ditën rrug kot. S'ka punë fare. S'ka njerëz. S'diskutohet ella. Drejt falimentimit është biznesi. Ça të bëj? S'ka njerëz. Nisaj, s'ka pas ne shumë ndryshim të madh se edhe para Covidit njerëzit u largoheshin për ditë. Nisaj, e njëjta situata është. Vile pak më pak është tani. Aktiviteti. Me çfarë po shohim dobët është. Çka para asaj, para pandemisë globale? Tani nuk ka. Nuk ka punë fare. Drejt falimentimit është. Drejt asaj po shkrim. Një situatë ngjashme vjetë rënë të gjitha bizneset e këtij lloji në qarkun e Dibrës.